Përshëndetje, kej vela mirë, sori këtit me një video 3. Unë jëmë Donar Krasniqi që përkejt juve që e din, përkejt juve që e din, mirë se u këtit. Mos arroni me fillim pjuk altë dhe mos arroni me bu like, subscribe dhe share këtë video. Shkruni më poshtë në komente, qëfar kontentit dhe në me po. Sët, jena të e bu një video pak ma ndryshe, cëllën shumë jëmë të e mungu. Do me thonë me bu vloga, pse se dhe konë një pjesë e jetës tem që shpesh këmë bu vloga. Vloga është diçka shumë interesante, pse se konektuar me shiku si një qysh si me konë live me të do me thonë. Sët këna me shku në një gjirem, këna me gjiru sët një episod të serialit Dallaverët e keqes. Kena me shku qëta që vjendo notu mërë edhe Këllëm shtinë mbela, këllëm shtinë mbela, tu pija mala. Kja është jo mërë të në thekë se po të notu kë këtartë. Jena të dosh milo dhëmë qëta shë me ndrejsh pak flokë edhe pësë skipë që me ndrejsh në të uvesh. Pak mujna me punaj sen. Që po thë një? Ha? Komunikimi e me të notin gjithë mundë. Pse se unë jëmaj tipi që për një me e prithej shumë me prit. Shumë pres. Unë e të në kohen shkruj dë notë të ti bëj present. Kuje, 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 hajde mo, aje. Kuje, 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 kuje. Edhe s'ti ja gjenë edhe në ishe kështë të sionë. Dhe që më prithej fort me prit. Dë notë e arme në morë të stash. Dhe dë notë me pick-upin e ti. Njeri që mas shumë dhe urejmë bëhet e shkit dhe noti. Që e ves 100 erë, ku i e burë? Kur të vit kalëzaj, kur të vit kalëzaj? Kur të vesh e bijene? Që të shirë? Hajtë kalëzëm nga, kalëzëm qatë një mënë. Qatë një mënë me të kalëzë unë e ku jam. E për të shirë është një parë. Unë e të më rëmë jëmë të obëja. Qka buhe? Që e vesh e di që i të obëja di bëllëgjërët për mu. Ja po, më të bu njësa okej, kur të vështë prez, asmirë. Duhet jem njëri pas o bërë. 5 herë, dhe më thonë pej prisht, pej për shkësove më njësë marrë me më në Prishtin, 5 herë të shkru, kuj, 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 kuj. Po i më barri me ta që lokacionin. Njëri ma pas... Po 5 e këshyrë më vetë. Njëri ma pas o bërë, se në nuk kohet, që që absolutisht, që le e këto me thonë, diko që një ma pas o bërë se te. Ta gjina të shku të një studje me morë pajisjet edhe pej studjes ka më njës me morë fitimin. Ja, fitim shkira me morë të njështë. Fitim me bench. Me bench. Unë me morë me bench fitim. E, kena me shku, ta një kena me shku direkt për këmëram. Po nuk shkaj kërka, po nëllë me morë një pa juve jese, ja. Vesh pa nëllë me morë një kakao shumë e furt. Ma ka thyrë në rohoj të konë ice coffee. Kujtia kafe? Me kakao. Ha? Në super vivë kesh. Ta kam bleta shaki me blejë super vivë? Me blejë, ma kam blejë, kom pijë 3 cupa. 3 cupa, me kam blejë 3 ati kom pijë me jërë. Qa është këna më rritë e studje? Jo vëllë mërë. Se dhej pinzirë e kita ta qilë, sa kala blakë. Këna më rritë e studje që tash. Kena. Këna me morë që të pëjisi dhe ta këna me ikë direkt. Këna më njësë direkt për rrugë. Haj! Kojeni op? Përshëndesim cimi. Ej, cimi! A saroj dhe me morë bateriat. Jam duke i barë, ooo, bisha, ooo. Kine shtu njerë ta një shimi. A ba, ishti morë, ne? Ishti morë në shtu të ikëm, e mjesë. Taj barëve në të shka. Qëta që shtinëm se anët mërënëve dhe notin, edhe jenë të doshtë me shku supervivi me të marë një kafe të Volkswagen. Volkswagen. Das auto. Dhe u jenë interesant buhet, gjithë këndosht me blejë si tu i kërsa këm blejë. E por, që ta është pa e blejë se ljo. Që buj. Që buj, pa uj. Komente në angin e piju në ertë si uje. Shëmë të qysh uj pa uj të ndukë në. Të qysh... Që ja si balonis, ja mush me uje dhe gjuhë dhe gërë. Te provi me gjuhë, mësë për shpërtajet. Qitina e lindë, krejt kamera tjera. Ha? Pej qitina, që kjo e konë arsyja pëse tjertë gjerojnë videoklipe e filme të tëna. O, mësu si jonë, urim e shtatë morsi. Apaj hajtës morsi. Benz, matë furt nuk ho, do me dhonë 96.6. Së përshkru në kilometrat. Veq është me panorom. Me krejt, all ult. Kitë sportin, automatik, të në t'i glonë.
këto për nëjë taksi nesh në kohë armat full. Doj bi këna uzen ata taksistat me posta. Ka dira. Po. E kena lom benzin që të në ven. Benzin e fitës. Benz, ma të pështatë shumë. Probleme kene me gjithë t'i be. Kush dënë me ble, 5.000 are shesim. Një prënore ka pot për 0 km. I rujtëm po. Edha e ploka që e ka ble. Edha e ploka që e ka ble. Edha e ploka e kish ble tash BMW, kish dollë në BMW, se kish posi për Mercedes a s'ko sen. Qëta është e në murë dë noti? Aaaa. Ja ku më bëni fëtë është e tek fitimi, dalë. Hello, I'm the street photographer. Vita nuk ka ujt për mazat, je? Ta që jena të shku me mor dojen edhe pej dojes, kena me shku direkt e serioni për me gjithu. Dojena me kjesin. Ja, kamerat, dale kamerat të qas altir. Ja, të bëgoltëm janë një qirima. Këtëjna me dajnë lutë. Unë jam mojë të unë e këtëjnë. Unë jam mojë kamerë. Dajnë lutë me kamerë. Tana dajnë lutë. Sa që këna krytë gjysë dhe gjerime, jena... Jena ale. Të listi my fort in Kosovë. Kam u bo, ja ka njëzë është kam u bo. Pej kamerman, pej kës me dhikës. Jana, hajde mama. Vigi jetë su. Të e kena Auslanderi. Qo bëni? Pej... Aula! Aula! Pej kës me dhikës, kamer, pej kamerës, YouTube, pej YouTube-ës, të nësë. Pej të njështë, në bagerë kamera. Fasot. Mekanik, mekanik, që? Në vjena të dykri gjirimit për s'pëgjeru njëse të shumë për baskena pëse sa alës ka me dollë kjo. Veç që në serionin tjetër e keni në link description. Qëta është këzë atë skena e kena hry. Jena të doshë në shku me morë të bëk se ty be mosë të livrit kësh pa morë bëk. Po, është e qire. I në garo kej vesh e qire. Dhe së është me shku me morë bëk. Pej burek. Kush e kamerman e kupten atë ndjenjen. Me zgjerimet me hongër borek. Ja, theja. A, që ka me mathuj mu. Të jo këshirë të kam. E mira auto dite sot këta tjena të. Një ndër njerëzit më të vënum të në kuhën është këtë fitimi. Kër këna posë për shku mja bu fëtët me morë nusë për donotin. Në u ka vënus, në qilë ke telefoni dhe dëfë mrena mi hi. Kërë dollë qika e fitimit kërë ma ka bu pube, bobe të taj bu një alormi dhe pëve që nolli dhe dhe ja futi zhëm prapë. Nga posë për ku të bi, për të me bu. Edhe kërë e këmë bu në theke ja birë dhe këmë për punë dhe i këmë në rri vigilantë në qënë erët e sene. I thashe për donotin, pa ju këndi ju një dhe. A që e prit që në donotin mest. Në e qëtë, a e për pak. Pa dhe pa, për pa. Për pak, për pak. Krejtëm qëta është gjerimet, jena lidh, jena tesh. E përnë ka i kohë vëso për më këfil. Po... Së është punë që këfil dhe njëre. Kosheri? Qëtë më një ujtë përë? Masë që ujtë për të allë. Shako këti kështë? Për mazë e gjemë dë notin. Ta që ja të shku rrugës. Edhe përkejt ata juve që se dem. Ka pëllëdhën e se valohi me bu minë zonë policia. Ka Sta është gjitha të shku me që këtë në përshpija, më përdoj e të këmë shku në studio direkt. Ani dhe që studio direkt dhe me këmë në pojnë. Po këtë vitet në ati kryna. Qështë du me gafëzu që e që një punë të urkë dhe. E të sens punon. E le tunin e ku mojtë në të nkunin e tunin e moj. E po, që ato po? Jo u të na puna me rronë. Që po të këtë që kemë gjirime, i që uva këtë djemë në përshpi. Ta është di në studio t'i shti se janë në studio. O... Zdojt i ka do është tjetër plan për mu. Qelëzat fatkecësht i kom harru në shpe. Shpe, a i kom harru në shpe, a i kom hu. A që o pupu nga qelëzat videskëm. Kesh këtë shkuva të e pina një kofë, e thasht të relaksu në pak se kesh off.
Po s'ke që e kofi mu këfil, po e ku në kërë rrës të flet. Fitën të më thonë të me prit një ardhë dhe banisa e ti jem të shku, dhe të me prit dheri del jashtë. That's the biggest problem of the night. Dhe kina me shku me pika i kafe, mu që të su nero atë. Dhe se dina lodhin atë tesh. Kejt ka mërmonat zakënisht të kjefar pune, kur të lodhin zakënisht, shkojnë pinë kafe, nuk është që shkojnë me përshu, për shkojnë e pinë kaj kafe. Jem njëri më e lumë të mbutë për momentin. Pse se fitimi su vënu një urë, po vënu veç gjysore. Veç gjysore më dashtë me pritë. Më thonë prapë, jem i lumë tërë. I kalzova fitmeret, shikuzve. Që pritë mu? Po ato, po se po. Shmi huni një. Po, i kalzova dhe i sërinë. Kitë kamermone dhe më dhe kuptuin këto. Sa dush me kënë të lëtë, nuk mujnë me shku në shpi me pushu, pa shku me pini një kallëve t'i ka. Ja, si me pushu, ha. Do me dhonë, ketë kamermonat, kush e kamermanet dit? Kalzo më kujeni, hej! Që e bjerë, që? Qaj, qaj? E thira kujeni, hej, asë më kalzoj kujeni. Po sporti, do një do t'a kujan. Mu, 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 që ta djem nuk jenë, tha unë e i thesha e kena këtë djolli në gëshi, ma beke jo, tha i fitova dhe tërë. E përshëndesim atë qikën e vëgël, na i jena. Dhe i thash asojna 5 herë kemi do me mu. Dhe notit ja kena ngull. Kirk! Dhe notit metet me... Kuma me dhe notit mre? Notit na metet me pagis. Që të dull. Garantia ka bëllila për mi fol. Kirk! Hai! O, ullë e përpora, a? Që më shkuj nero, e qëta që... Së më lujnë mullë mu përpora. Shumë se më pa lidhje. Kërë, ju shkuj nero, a? Shumë se më pa lidhje, pa vlëk. Ti qyshën e dëna mullë përpora. Më shkëm për ftyre, ti qysh me konë përpora. Pasagjer të shoferi. E vërtet. Shkëm të me konë pasagjer me një Rolls Royce. E vërtet, edhe me thonë përshëndetje. A ku mundësi të banesat e borda bloku 35. Ti të rej, në fokë e rej, ku tjetër për pës të Bajram Curri. Në erë dënote me në morë, qëta që më të shku me një cakim të nëndësishëm, që në kohë bëj për YouTube, edhe... Ljuhat se vitën e galë, ljuhat se këtë në qëke, ljuhat se vitën tjetër që shkaj. Që zaroni me po like, subscribe dhe share.